idejë së shtetit Kosovës, nuk e ka njoft flamurin e Kosovës, nuk e ka njoft hymnin e Kosovës. Unë kam qenë minister i jashtëm për 7 vite, më ka ndodhur që të më pyesin në Afrikë, apo në Amerikë Latine, apo në Azi, ti vjen që të kërkon njohje për ne, dhe ju keni një subjekt politik në Kosovë, cili nuk e njeh shtetin nga mrenda. Nuk është se ka njohur shtetin, simbolikën e shtetit. Prandaj që t'i kthejmë asaj se çfarë ka ndodhur në 2020-ën, pas 15 vitësh të qëndrimit në opozitë, pas 5 muajsh negociata të një koalicioni të shpresës, i cili ishte në fund të ditës një koalicioni mashtrimit dhe i premtimeve të përmbysura dhe i manipulimit, Zoti Kurti, kur u paraqitën rastet e para të pandemisë, dhe panikës dhe dramës e cila ekzistonte në mesin e çdo qytetarit të Kosovës, kur pandemia krijoi një situatë të rëndë ekonomike, dhe unë se akuzoj Zotin Kurti për origjinën e virusit, po akuzoj për mënyrën se si është sjellë pandemi, dhe kur kërkoj prej Zotit Kurti që të sillej si partneri i mirëfillt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ai deklaronte rreshëm në kuvent të Kosovës të tjenë thikën mbi hartën e Kosovës, ai u dërzua, ai dezertoi, ai në minutat e para hoqi dorë nga vullneti dhe mbështetja që morri. Urzua nga ju, nga LDK-ja, nga AK-ja, nga Nisma. Qeverit nuk rrezon asherë opozita. Qeverit... Po thoni edhe nga përvoja, edhe qeverit e LDK-së i keni rrezon. Qeverit dhe dërzon dhe Zoti Kurti, realisht hoqi dorë prej një mbështetje të madhe popullore që kishte, prandaj qytetarët tash duhet të mendojnë mirë se kujt duhet të japin votën dhe duhet të votojnë për Partinë Demokratike të Kosovës, dhe hoqi dorë prej një mbështetje të madhe popullore përmes një narracioni të intrigave, të cilën ai përhapte, përmes një narracioni të frigës, e cila mua më shumë me në gjante në një loj telenovele në turke. Dhe qytetarët e Kosovës... Ka pasur për thikat, ka ndëlidhje me bisedimet, idet për ndarjet Kosovës, dhe doli edhe në raportin e fundit të ICG's, International Crisis Group, u tha se ka dalë si ide prej dy presidentëve, zotit.